Avokat Rama deklaroi që do ketë rritje të pensioneve dhe do japë shpërblim për pensionistët për vitin e ri. Mashtrimi i radhës, gënjeshtra e radhës, pabesia e radhës, që ka penguar Edi Ramën që t'i bëjë këto deri më sot, se ka 13 vjet në pushtet. Pse tallet? Tallet, po tallet, tallet me shqiptarët ai. E i lumtë, ka gjetur kokë, nuk ka vënë festën. Ore është bërë qesharak tani, s'është më për të marrë inat ai. Nuk është më për ta urryer. Jo, e ke shumë shumë mirë shoku Edi. Partia ashtu të ka mësuar, që këtij populli t'i vësh qelmin në fyt, që këtij populli t'u vësh takse dhe për ajrin që marrin dhe për gazin karbonik që nxjerrin nëpërmjet respiracionit. Ashtu të bësh xhani vllait. Mirë e ke. Bjeru, bjeru se ty duan, ty të meritojnë. Në pleqtë tanë thoshin, kur Zoti do që ta dënojë një popull gjynahqar, i vën në krye të tij njerëz të hurit e të litarit. E ke marrë, zotëri, të kanë vënë. Ti je tamam burri i hurit e i litarit. Këtë meritojnë shqiptarët. Mirë ua bën, pak e kanë. Avokat, kur Veliaj ishte në gjykatën kushtetuese, doli një foto e Kadri Hazbiut që e krahasuan me Erion Veliajn. Ndërkohë kemi dhe Belinda Ballukun e cila është mbesa e Beqir Ballukut. Dhe a shikon ngjashmëri që po përsëritet historia? Jo, është po e njëjta parti dhe unë shikoj atë ngjashmëri, jo ngjashmërinë, po atë kërcënimin tjetër që i bëri pas pas dje në media, që i thot mos gabën, mos bën gabimin e gjyshit, i thot Edi Rama Belinda Ballukut. Po gjyshin e Belindës e dënoi, hodhi firmën Spiro Koleka që qe daju ai i Edi Ramës. Pra janë po ata. Dhe i thot, ajo fjalë që i ka thënë dje Belindës, ai mos bën gabim e gjyshit, i ka thënë po fole shumë ose po fole, do pësosh fatin e Beqirit. Janë këto janë fjalë nuk është e thënë me kod, është e thënë pastër fare. Do pësosh fatin e gjyshit. Prandaj tha mos bën gabimin e gjyshit. Pra, po bëre gabimin e gjyshit, do kesh edhe pasojën e gabimit që pati që bëri gjyshi, edhe ti atë pasojë do kesh. Pra e njoftoi, i dha urdhër, i tha mos fol dhe Belinda nuk do flasi. Të them unë që nuk do flasi, se po të flasi, do venë të tërë brenda. Do hynë në lojë Gonzatot me shok, ambasadorët e Evropës, do hynë në lojë ambasadorët e partnerëve tanë perëndimor, pa përjashtim, kudo që janë, dhe do të thonë tani qepeni se këtë punë e dim na, do t'i vëmë ne kapak, do t'i vënë kapak. Edhe shqiptarët do rrinë aty ku janë. Në mizerabël, do ikin, jo aty ku janë, se do ikin, pjesa e aftë për punë do ikin. Rrezik se dhe ju, që jeni në moshë të re, për një vit, për dy, do t'u detyrojnë t'ikni. Ky është rreziku që vjen për popullin shqiptar. Avokat, e patë intervistën e Altin Dumanit të Radio Televizionit Publik Shqiptar. Çfarë ju bëri përshtypje te kjo intervistë? E para e punës nuk e kam parë fare sepse nuk kam interes më të shoh televizionet shqiptare. Për mua s'kanë më interes, të tërë të njëjtën gjë po thonë. E merr njëri ia pason tjetrit, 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 e në fund fare nuk ngelet asnjë gjë. Altin Dumani s'ka pse të vejë të flasë në televizion, s'ka pse të vejë të japë llogari për punën e tij. Altin Dumani flet me letra dhe me fakte. Në i ka, t'i ekzekutojë. Nëse s'i ka, të rrijë të mbajë fort, ta ngrohë atë karriken dhe për aq kohë sa do ta lënë atje, edhe të shikojë punën e tij. Unë Altin Dumanin e shoh një nëpunës shteti, i cili duhet të kryejë detyrën për të cilën paguhet. Kaq e thjeshtë është. Kaq e thjeshtë është. Nuk është Altin Dumani shpata e Demokleut që do vrasë, ose gijotina, jo. Altin Dumani është një prokuror, si gjithë prokurorët e tjerë, e vunë atje me besimin që do bëjë punën e tij, do ndjekë krimin, do ndjekë kriminelët, do ndjekë krimet në ekonomi, në jetën e përditshme, kaq. Po e bëri mirë, s'e bëri do iki. Pra nuk ka, nuk e quaj atë intervistën e Altin Dumanit unë sikur, bo foli Altin Dumani edhe u bë nami, asnjë gjë s'ka ndodhur. Zëre se s'ka folur fare, ja shikoje jehonën e tij. Avokat, në dosjen që u publikua ishte edhe një deputet i Partisë Demokratike që 3 muaj më përpara akuzonte Belinda Ballukun për tunelin, ndërsa 3 muaj më pas Belinda Balluku i thoshte është qytetar i mirë, është njeri i mirë. Paraja të mbyll gojën, është e thjesht fare. Pastaj, kur thuaj Partisë Demokratike, Gjithnjë ju doni, ju nuk shpëtoni dot nga sindromi i pozitë-opozitë. Zotëri, nuk ka opozitë në Shqipëri, janë bashkë, është një parti, është parti e punës. Dhe janë ata që, de, që e kanë gjithë ekonominë e shtetit në dorë, janë ata që kanë votat tuaja në dorë, janë ata që kanë mendjet tuaja në dorë, janë ata që ju ushqejnë ditë për ditë me gënjeshtra siç e kanë pasur zakon që kur pushtuan Shqipërinë në 28 në 29 nëntor të 2000 të 1944-s edhe sot e kësaj dite. E kanë pushtuar Shqipërinë ata dhe bëjnë ata si u do qejfi. Shqipëria lëngon, Shqipëria është e është si ai lisi i rrëxum për dhe, thot Ndre Mjeda. Ashtu është. Dhe këta tani në vend që japin dorë i vënë shkelmin, derisa ta vdesin fare. Do zhdukemi dhe ne që jemi aktualisht që jetojmë sot, edhe s'ka më Shqipëri. Humbet historia e Shqipërisë, humbet kombi shqiptar, humbet shteti shqiptar. Vetëm nuk bëftë ndonjë mrekulli, ndonjë mrekulli, ndonjë gjë e jashtëzakonshme ose ndonjë faktor i jashtëm që t'i ngrërë shqiptarët të thonë çohuni more të mjerë nga gjumi, çohuni more. Çohuni more se se po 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 vdisni, po po harxhoni, po harroni historinë dhe të kaluarën e kombit tuaj. Kjo gjë s'është bërë akoma, inshallah bëhet. Avokat, ça prisni të ndodhë tani me qeverinë Rama? A prisni që të bie si qeveri? Jo, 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 nuk do bjerë, jo. Nuk do bjerë, kush do ta rrëzojë? Dhe kush do ta marrë? Se dhe të bjerë ky, do vijë vllai. Një lloj si ky, jo i vllai biologjik. Komunisti tjetër. Janë një lloj këta. Cilido që të vijë në pushtet Shqipëri këtë do bëjë, në qoftë se këta nuk përmbysen si klasë politike. Kështu që ne s'kemi gjë në terezi në këtë pikë. Belinda Balluku bën një javë sot që kur ishte në SPAK ku u mor e pandehur. E ndërkohë ka dalë dhe dosja para dy ditësh ku aty dile që flitej me uh, vartësin e vet lidhur me tenderat që do uh, jepej me mënyrën si do shpallej fituesi. Uh, realisht, a besoni që Balluku do jap dorëheqjen? Njëherë, Balluku nuk e jep dorëheqjen për një arsye themelore. Nuk e lë Edi Rama të jap dorëheqjen. Ata janë lidhur me njëri tjetrin si mishi me thoin dhe nuk mund të ndahen, është e pamundur se kanë aferat dhe krimet dhe hajdutllëqet, vjedhjet i kanë bërë bashkë. Kështu që atë e mban Edi Rama në pushtet. Ajo do kishte dashur të ikte me kohë. Por nuk ka nuk mund të iki. Nuk mund të iki se, se do marrë dhe këtë me vete. Se hajdutllëqet i kanë bërë bashkë, vjedhjet i kanë bërë bashkë, se nuk është një e dy. Po është e tërë dikasteri që ajo drejton, ajo Ministria e Transporteve, që është ajo e, e rrugëve, më të thash. Të gjitha rrugët e Shqipërisë janë bërë me vjedhje të llahtarshme, me çmime astronomike që nuk i bën asnjë vend i botës, asnjë vend i zhvilluar i botës, jo më do t'i bëjë Shqipëria me ato çmime. Po këtu s'të kërkon njeri llogari se pse s'u kërkon llogari njeri? Sepse evropianët që do t'i kontrollojnë këto gjëra dhe do ta shikojnë atë veprimtarinë se veprimtarinë e qeverisë shqiptare, ata i marrin vetë ato lekë. Aty u shkojnë në xhep të tyre. Pra nuk ka kush, kush të kërkojë hesap dhe ata do vazhdojnë të vjedhin sepse dhe objektivi i vënë nga Klaus Schwab apo nga Christine Lagarde që është ajo që tha moshat e treta janë barrë e rëndë për ekonominë, janë të tilla që ne të na varfërojnë, ndaj bëhen këto. Nuk, prandaj nuk e çajnë kokën ata. Ata tani zihen kush do rrijë kush të iki dhe hanë për karrike me njëri tjetrin. Tani lufta është Erion Velia me këtë Ballukun, me Belinda Ballukun. Bëjnë luftë për karrike, bëjnë luftë për për drejtësi dhe për lekun e popullit. Jo, zotëri. Po ka ta mendoni që ka gisht Veliaj në këtë që Belinda Balluku mor e pandehur? Në të tëra ka gisht Veliaj. Be, jo ka gisht. Be, Veliaj ka denoncuar dhe ka deklaruar të gjitha aferat dhe maskarallëqet që kanë bërë bashkë. Dhe për pasojë, qoftë Veliaj, qoftë Balluku, qoftë Rama, janë që të tre protagonistët kryesorë në vjedhjen e lekëve të popullit, në vjedhjen e pasurisë kombëtare. Pra, po të marrësh të bësh një analizë të ecurisë deri tanishme të pushtetit në Shqipëri, të partisë në pushtet, do shikosh që këtu vetëm është vjedhur. Del tani Edi Rama dhe kopjon të tjerë që thonë do ngremë pensionet, do t'i bëjmë aq, do t'i bëjmë kaq. Del dhe Edi Rama tani dhe thotë dhe ai tani do bëjmë, do ngremë pensionet e do shtojmë rrogat e tjera e tjera. Deklaroi dje 307.000 punonjës të shtetit. Ore, por në një popull, në një shtet me më pak se 1,5 milion banorë, ke 300.000 nëpunës, për ça që bëhet kështu? Dalën 12 hajdutë e 13 kapetan, thot populli. Dhe ata ky ka njerëz që u merr votat se i paguan, i blen. Blen votat e atyre njerëzve, i merr në punë, i mban në punë dhe u jep rroga për të votuar. Se 300, 307.000, me, minimumi me nga dy veta në familje, i thonë gati 800.000 banorë. 800.000 vetë që votojnë vetëm që marrin që votojnë për këtë partinë e Edi Ramës, këtë për këtë grupin e banditëve dhe të hajdutëve që quhen socialistë. Avokat ditën e djeshme Kuvendi i Shqipërisë miratoi ligjin për barazinë gjinore. Çfarë do të thotë kjo për shqiptarët? Njerëz na kanë thënë çfarë ku nënkuptojnë me këtë fjalën barazi gjinore. Si zbërthejnë në aspektin biologjik këtë? Biologjikisht, çfarë do të thotë barazi gjinore? Se natyra ka bërë dy gjini, gjinin femërore, gjinin mashkullore, si tek njerëzit dhe tek kafshët. Tani, këta që bëjnë ligj për barazinë gjinore, ç'duan të thonë me këtë? Ku do zbatohet ky ligj? Ku gjen zbatim? Në cilat janë fushat e zbatimit të këtij ligji që kanë miratuar dje parlamentarët tanë? S'na e kanë thënë. Populli nuk e di. Qofse bëhet fjalë për të drejtat e LGBTQ-ve, atëherë këtu jemi përballë tyre. Atëherë këta nuk janë ligjvënës shqiptar, këta janë ca marioneta të vendosur atje të komanduar, ca kukulla, nga ato të teatrit kukullave, që dikush i komandon me ato fijet nga lart nga tavani, dhe bëjnë atë që u thonë, po shqiptarë nuk mund të jenë këta. Pra, këta 76 vetë që kishin miratuar atë ligjin e barazisë gjinore, duhet të na thonë, kanë bërë barazi gjinore pra të Krishtit, që është ai që quajnë atë, apo kanë bërë një ligj që ku i hyn popullit të punës, se ne nuk e dim për çfarë shërben ky ligj. Ku gjen zbatim ky ligj, se nuk shoh ndonjë ligj që të mbrojnë prodhimet bujqësore shqiptare. Nuk shoh ndonjë ligj që të mbrojnë të drejtat e qytetarëve shqiptarë. Nuk shoh ndonjë ligj që të mbrojnë ato eksportet shqiptare. Nuk shoh ligje të tilla që i shërbejnë popullit, që i shërbejnë fuqizimit të ekonomisë dhe qëndrimit të qytetarëve shqiptarë në vendin e tyre, në atdheun e tyre. Përkundrazi kanë bërë ligje që shqiptarët kanë marrë arratinë. Pra, ky ligji i barazisë gjinore, ku ku gjen zbatim? Avokat në fakt thuaj që ligji, po themi, thotë që ti mund ta vetëquash veten ashtu siç e ndjen, pra mund të mos jesh mashkull, mund të jesh mashkull nga natyra, po mund të thuash jam femër. Dhe ty të njihet kjo. Ho, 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 që kënaqe. Seriozisht e ke kështu thonë? Këtë ka, këtë përmbajtje ka ligji? Ligji i hap shtrat, pra është shtrat për këtë përmbajtje, pra në një të ardhme ti mund të deklarosh çfarë të duash. Po mi mo, çdo njeri e ka e komandon vetveten, po kjo s'ka nevojë të bëhet me ligj. Do duan që të bëhen LGBTQ, të venë burrat me burra, t'ia hipin njëri tjetrit, se kështu, se këtu ka ardhur puna, ky ligj këtë ka. Atëherë gratë të bëhen lesbike me njëra tjetrën dhe objektivi final është viti 2030 reduktimi i popullsisë. Ky është objektivi final i këtij ligji. Këtu duan të arrijnë, që të mos ketë shtesë popullsie, që shqiptarët të zhduken nga faqja e dheut, raca e bardhë të eliminohet, edhe të bëhen kështu konglomerat turmë bagëtish, jo shoqëri njerëzore, se shoqëria njerëzore deri më sot ka ardhur me ca ligje, me ca kanune, me ca rregulla të vendosura nga të parët tanë me mijëra breza. Se jeta nuk lindi dje kur thon kur thotë Diella. Jo zotëri, jeta ka miliona vjet që ka lindur. Njeriu që është vendosur njeriu në këtë planet. Dhe gjatë këtyre miliona vjetëve ka ardhur me ka ardhur siç ka ardhur deri më sot. Burri burri është bërë burrë dhe gruaja është bërë grua. T'i shikosh trupat e tyre, qoftë të burrit, qoftë të gruas, dallojnë nga njëri tjetri dhe bëhen bashkë vetëm kur duhet bërë bashkë. Pra ç'ne kjo ky ligj, që, ku që, që do gjë barku këtyre, që do gjë barku këtyre për të bërë një ligj të tillë. Ore, ju them juve deputetëve shqiptarë, more. Ore, jeni, ore, jeni njerëz ju apo s'jeni. Ç'është kjo tallje që na bëni neve, pse na fyeni? Unë nuk ua kam dhënë votën dhe nuk do t'ua jap kurrë, po ata që ua kanë dhënë votën, si, si do t'i quani ata? Të dalën tani ata dhe të deklarojnë, jam burrë, po dua të quhem grua dhe jam grua, po dua të duhet të quhem burrë, po Vendosni instrumentat biologjik që cak që ndajnë burrin nga gruaja dhe jemi në rregull. Avokat ju po thoni që në vetvete nuk është një ligj që bëhet për po themi aq sa janë të këtij komuniteti, por bëhet që në një të ardhme të zhduket popullsia shqiptare. Ekzaktësisht, jo vetëm popullsia shqiptare. Duan të reduktojnë popullsinë e botës, nuk është vetëm për Shqipërinë. Por ne pak jemi, ku do vemi? Pra ne zhdukemi fare, në qoftë se të tjerët pakësohen, në qoftë se anglezët për shembull nga 60 milion do bëhen 5 milion, prap ngelen. Ne ç'do ngelemi. Ç'do lërë pas ai Kristi ai i LGBTQ-ve? Si e ka ai? Ç'do lërë pas? Ose ajo femra? Çfarë do lënë pas ata, se këtë këtë botë kanë ardhur që të lënë trashëgimtarë? Ç'do lini pas ju, LGBTQ-të? A do ishte më e duhura që ky ligj të kalonte në, në referendum? Po nuk e bën, nuk guxoj. Një herë dale se më hape temë tjetër tani. Kush ta ka dhënë drejtën të bësh referendum? Pa shikoj ligjin. E ke të ndaluar të bësh referendumin në Shqipëri. Ka ligj të posaçëm që ndalohet zhvillimi dhe organizimi i referendumeve kombëtare. Nuk e bën dot dhe të duash ta bësh. Por dhe ta bësh s'ka asnjë vlerë, se ai thotë më ke dhënë votën mua ti, do bëj çfarë të më do qefi mua tani thotë Edi Rama. Edhe bën ç'i do qefi Edi Ramës. Shqiptarët nuk kundërshtojnë, shqiptarët nuk ngrihen, shqiptarët janë në gjumë, siç e kemi thënë herë, gjithmonë e kemi thënë që janë në gjumë dhe praktikisht janë në gjumë. Ja shikoj kafenet janë plot. Në vend që sot duhet të zihet Tirana nga nga miratimi i atij ligji antinjerëzor. Antibiologjik. I, i ka të tëra kundërshtim, kundërshtitë ai ligj. Ka vetëm Kristi Binerin, që quajnë atë, ka atë femrën, si dhe asaj që ja, s'ia di emrin, që dalin ato me flamuj shumëngjyrësh, dalin me, e, ke, e kanë realizuar atë anën figurative, shiko trotuaret e Tiranës janë me ngjyra ngjyra, ngjyrat e ylberit të këtyre LGBTQ-ve. I kanë bërë ata, të tëra duhen bërë. Ja kanë mbushur mendjen se pamja vizuale ka të bëjë shumë reklama. Tek psikologjia e njeriut, sidomos tek fëmijët. Dhe ata pikërisht këtu godasin, tek fëmijët. Avokat si shpjegohet që Donald Trump erdh, pasi erdhi në pushtet deklaroi hapur që unë jam vetëm për mashkull dhe uh, femër. Është është burrë burrë shteti ai mor zotëri. Ai është për familjen, ai është për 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 të ruajtur familjen dhe racën dhe kombin dhe dinjitetin kombëtar. Nuk është ai për të për, për LGBTQ-t. Nuk është pra puna ai, po, po është ai, erdhi, është ai në pushtet pra arrin kaq këta se se do ta do, do kishin bërë shumë më tepër akoma. Kush i financon këto shoqata që mbrojnë këto LGBT? Ah, unë e di kush i financon, po s'e kam në dorë. Të tërë e dim, është sekret shoqëror. Dihet kush i financon. Financimet vijnë nga masonia botërore. Financimet vijnë nga Illuminati. Financimet vijnë nga Klaus Schwabia, se kemi Klaus Schwaben, që tha do të katandisim popujt të varfër, po do jenë të lumtur, do jenë të qeshur, të gëzuar. Dhe këtë e eksperimentuan dhe e realizuan në Shqipëri gjatë viteve të diktaturës komuniste. Shqiptarët s'kishin asnjë gjë, asnjë pronë, asnjë gjë, po ishin të lumtur. Shikojni dokumentarët e kohës, çfarë çfarë ka reklamuar Enver Hoxha për popullin shqiptar. Të lumtur sa s'ka ku të shkojë më. Kur erdhën studentët e Kosovës në 81 këtu, mbas demonstratave që organizuan kundër Millosheviqit, u habitën që këtu kishte një varfëri ekstreme. Ja, këtë duan të arrijnë. Shqiptarët kanë ikur, ua kanë lënë pronët këtyre, i, i komandojnë këta, Jemi, domethënë, në mizerabilitetin më të madh që mund të ketë. Dhe masonët e kanë eksperimentuar këtë që duan të arrijnë, e kanë bërë me kohë në Shqipëri. Ne jemi popull kavje, unë në mos gaboj dhe ju, ua kam thënë në një intervistë tjetër që ne jemi kavje eksperimentale për Illuminatin dhe për drejtimin e ardhshëm të botës. Shpresoj, kam shumë shpresë, tek popujt evropian, shpresoj tek grekët, te italianët, tek francezët, tek hungarezët, tek popujt që kanë traditë, veçanërisht te hungarezët dhe gjermanët, natyrisht hungarezët gjermanët, edhe austriakët. Shpresoj që këtë gjë ta kundërshtojnë dhe të mos e realizojnë. Megjithatë, ata kanë gurin dhe arrën në dorë. Do paguajnë siç kanë paguar deri tani që të vihen në pushtet në krye të këtyre shteteve njerëz të hurit e të litarit, si puna e këtij sharlatani që na qeveris neve dhe që shqiptarët janë të gëzuar me të, edhe do t'i realizojnë qëllimet e tyre. S'kemi ç'bëjmë, janë forcë madhore, ajo që kemi në dorë neve është fjala, të themi s'jemi dakord, pastaj edhe mund të na vrasin dhe mund të na varin dhe mund të na mbysin, mund të na i bëjnë të tëra se kanë forcën në dorë. Ne s'kemi gjë, ne vetëm fjalën kemi.